marrëdhënia këngëtarës Nora Istrefi dhe ish-bashkëshortit të saj, Robert Berisha, shpesh ka habitur njerëzit. Ata janë ndarë, për shumë shpesh hapën fjalë që janë bashkuar, si i kanë dhe një shansë njëri tjetërit. Por më e çuditshme është se çifti jetojnë në të njëjtën shtëpi në një nga lagjet e famshme në periferi të Prishtinës. Nora Istrefi dhe Robert Berisha për një kohë ishin çifti më i njohur dhe i përfolur i showbizit. Ata kanë bashkë edhe një vajzë, Renen.